Kurani thekson se prindrit nga brendia që nga lindja ndjenjë dashuri dhe një ngrohtësi ndaj fëmijëve. Kjo kuptohet nga ajo që në disa herë në Kuran, në fjalën fëmijë, Kurani e përdor fjalën kurretul ajn, që do të thotë qetësia e syve. Në disa vende të tjera e shpreh atë vajtim dhe vuajtje, si tek shembulli i Hazretit Jakub ndaj të birit të tij Jusufit, po edhe ajete që flasi për gjendjen shpirtërore të nënës së Musait, kur ajo detyrohet ta hedhë të birin në lumin e Nil. Pastaj flitet edhe për djelmoshat e xhenetit, të cilët ti përshkruen si margaritar të derdhur. Në Kuran drejt për drejt për fëmijët flasin 297 ajete, kurse ajetet në mënyrë indirekte flasin për fëmijët arrin tek shifra 342. Në raportet baba-fëmijë, Kurani pothuajse gjithmonë e shpreh fjalën bunej, birim, që nënkuptohet të shprehet me dëmshuri dhe dashuri. Një vlerë tjetër që jepet fëmijëve janë edhe te suneti i profetit alayhiselam, si rahmet përmbar njerëzimin. Në planin edukativ të fëmijëve përmendet hadithi: kush nuk tregon dëmshuri e Ahmet ndaj më të veshëve tan, ai s'është prej nesh. Profeti alayhiselam e ka mbjellur në shoqëri dashurinë dhe ngrohtësinë shpirtërore ndaj fëmijëve. Kur një beduin e shih pejgamberin alayhiselam se si ai i puthte fëmijët, si me ironi e pyet pejgamberin alayhiselam: "Do më thonë ju i puthni fëmijët?" "Ne nuk i puthim asnjëherë." Pejgamberi alayhiselam përgjigjet: "Çfarë të bëj unë nëse Zoti të ka shkulur nga zemra mëshirën edhe mëshurinë?" A i shpesh i puthte, i ledhaton të fëmijët, i mirëtë në kra apo edhe në prehër, bëndë shaka me ta, luante me ta, i mbartë në shpin, madje edhe në namaz. Trashgimia më e madhe që një prind mund t'i lej fëmijës është edukata e mirë. Prandaj, një rëndësi të madhe ka edhe edukimi fetar në familje. Ajeti kuranor që thotë, se Allahu është ai cili ju krijoi ju, të dobët, nevojtarë për ndihmën e të tjerëve, sot vërtetohet edhe nga shkenca e pedagogjisë dhe psikologjisë, se fëmia ka nevojë për kujdes dhe mbrojtje të tjerëve. Muhamedi alayhiselam thotë, secili fëmijë lind në fëtratin, natyrën e pastër islame, e pastaj prindrit e tij e bëjnë hebre ose krishter ose adhurues të zjarrit. E nëse prindrit e tij janë musliman, ai bëhet musliman. Sipas studimeve psikopedagogjike, institucioni i vetëm në moshën e fëmijërisë që fëmijën e drejton drejt rrugës për të bërë njëri, është familja. Po ashtu sipas këtyre studimeve, është përcaktuar raporti midis familjes dhe fesë dhe janë raditur sipas rëndësisë. Faktori më relevant në formimin fetar të fëmijës, e para është familja, e dyta idetë e vetë personit, pra fëmija, dhe e treta është shkollimi, arsimimi. Një karakteristikë e kësaj moshe të re të fëmijëve është imitimi. Ata si zakonisht brenda familjes e imitojnë babain dhe nënën, si dhe anëtarët e tjerë nëse ka. Prandaj edhe mbjellja dhe ngjallja e ndjenjave fetare të fëmijët e kësaj moshe është shumë me rëndësi. Po cilat janë parimet kryesore gjatë mësimit të besimit në Zot? Qysh në fillim duhet thënë se disa parime të edukimit të përgjithshëm, si shmangja e kërcënimi, kritika, krahasim kundërshtar, nxitja xhelozisë e tjerë, vlen në të njëjtën kohë edhe për edukimin fetar. Sidomos gjatë mësimit të besimit në Zot, besimi apo imani është një çështje shumë delikate, andaj edhe duhet pasur kujdes të veçantë se si shpalosen dhe serviren fëmijës. Për këtë, nga ana pedagogëve dhe psikologëve të fesë, parashihen të ndiqen këto parime bazë. Të merret për bazë dashuria ndaj Allahut xhaleshanuhu. Fëmijëve Zoti duhet prezantuar më shumë si një qenie që do, që mbron, që ka mirëkuptim e tolerancë, që e fal gabimet, që më shumë shpërblen se sa dënon. Pra ky mendim pozitiv ndaj Zotit duhet të vihet në dukje më tepër. Pika 2, të sillemi me tolerancë si mirëkuptim ndaj fëmijëve. Po të shikojmë dhe një ndër emrat e Allahut në Kur'an është pikërisht El Halim, që do t'i thotë i butë. Dhe pikërisht Allahu në Kur'an e këshillon dhe Haruni dhe Musain alayhiselam kur shkojnë te faraoni që të sillen me butësi dhe t'i thonë kaulu i lejnë me fjalë të buta. Prandaj edhe ne, kërshi fëmijëve, duhet jemi shumë të kujdesshëm. Në momentin që ato mund të veprojnë në mënyrë të papërshtatshme në lidhje me një veprim, ne të mundohemi t'i këshillojmë në një mënyrë të butë. Të mundohemi të respektojmë të drejtat, mendimet dhe lojrat e tyre, sepse vetëm në këtë formë mund t'u japim mesazhin që ne duam. Një parim tjetër që duhet pasur kujdes gjatë edukimit të fëmijëve është parimi i përshkallëzimit. Qysh nga mosha kur fëmia fillon të parashtrojë pyetjet për Zotin, atij duhet të dhënë përgjigje të sakta, të hapura, të kuptueshme, serioze, e larg shkakeve dhe larg dyshimeve. Këtë na porosit edhe profeti Muhammed alayhiselam në shumë hadithe të tij, ndër të cilat janë këto: trajtoni njerëzit sipas nivelit të tyre, flitni njerëzve aq sa ata mund të kuptojnë, lehtësoni e mos vështërsoni, jepni myshde e mos mbillni zemrim e pesimizëm. Një pikë tjetër është
Të merret parasysh faktori kohës dhe vendit. Është shumë e rëndësishme koha dhe vendi, pra të mundohemi që pikërisht ato ditë festar, siç janë bajrame, siç janë netët e mira, nata e kadrit, siç është dita e xhuma, të mundohemi që këto ditë t'i gjallërojmë, të mundohemi që në këto ditë në familjet tona të krijojmë një atmosferë festive, të mundohemi që këto ditë të shtojmë dhurata, sepse e dim shumë mirë që fëmijët i duan jashtëzakonisht shumë dhuratat, dhe mund të jenë dhuratat një pretekst që ata ndoshta të pyesin arsyen pse i bëjnë dhurata pikërisht në këtë ditë. Të mundohemi edhe një pikë të rëndësishme është edhe vendi. Të mundohemi që fëmijëve tanë të ushtojmë dashurinë për vendet e shenjta, siç është xhamia. Të mundohemi gjatë kohës që ne i shkojmë në xhami të marrim dhe ata me vete, që të fëmijët tanë të kultivojmë dashurinë për xhamin, sepse ai është shtëpia e Allahut. Të mundohemi që ata të rrisin me atë frymën e të shkruajt në xhami, sepse ka një rëndësi shumë të madhe dhe pjesa e xhamatit dhe bashkimit. Të mundohemi që ata të jenë sa më shumë praktikantë të fesë në vendet dhe në kohrat e duhura. Mundohemi që fëmijëve të ofrojmë karaktere dhe shembull ideal, siç janë shembujt e profetëve. Mundohemi t'u tregojmë histori dhe t'u lexojmë histori me profetët. Duhet të frytëzuar edhe egocentrizmi i fëmijës. Sipas psikologjisë së zhvillimit të fëmijës, vitet nga 2 deri në 6 janë vitet kur fëmia nga aspekti aftësive mendore e jeton atë që quhet egocentrizëm. Është periudha kur fëmia e zbulon mjedisin e tij, kur ai beson se ky mjedis është rrethi, është krijuar vetëm për të dhe për t'i shërbyer atij. Dhe kur ai nuk i përfill njerëzit e tjerë. Me këtë fëmijët, vetveten e shën në qendër të bisedës, të lojës, të dashurisë. Pra sipas fëmijës së kësaj moshe, gjithçka tjetër sillet të mbështillet rreth tij. Një formë tjetër e kësaj ndjenje të egocentrizmit është edhe finalizimi, sipas së cilës gjithçka e ka qëllimin e vet. Pse është apo pse vepron ashtu siç vepron? Dielli shkëlqen për të ndriçuar dhe ngrohur, lumi për të lundruar me ani mbi të. Njëkohësisht duhet u bëjmë të ditur fëmijëve që Allahu ka krijuar çdo gjë për të qenë në shërbimin tonë. Fëmijët pikërisht në këtë moshë kanë nevojë të kërkojnë, prandaj edhe ne duhet t'i kultivojmë lutjen. Lutjen që ata të bashkëbisedojnë në mënyrë të drejtpërdrejtë me Allahun, që ata t'i kërkojnë Allahut për plotësimin e nevojave të tyre. Nuk duhet harruar është një pikë shumë e rëndësishme. Edukimi i fëmijëve nuk përfundon vetëm në këtë botë. Edukimi i fëmijëve është pikërisht ai proces nga i cili përfton edhe fëmia, por njëkohësisht edhe prindërit, sepse edukimi i fëmijëve vazhdon edhe pasi prindrit të kenë ndryshuar, të kenë ndryruar jetë. Prandaj profeti alayhiselam në një hadith na thotë: pasi vdes një person, defteri, fletoria llogarive në tre raste nuk mbyllet. Ajo është sadakaja e vazhdueshme, është një dituri që kemi lënë pas, është edhe fëmia e hajrit. Allahu na bëft që të kemi fëmijë të hajrit, na bëft edhe ne që të jemi të denjë për t'i edukuar fëmijët tanë sipas parimit dhe bazave të Islamit, sepse është pikërisht familja i cili është institucioni bazë, është gur themeli i shoqërisë, është pikërisht familja ajo e cila është një komp i vogël dhe është pikërisht kombi që është një familje e madhe.